Fëmijët janë të parët që janë gëzuar aktiviteteve në kuadër të NATO-s së bardhë. Mbi 50 artistë, akrobat dhe kërcimtar të gjitha moshave interpretuan për ta në pedonalen Murat Optani, duke dhuruar një spektakël të plot. Numra akrobatik, ekuilibri, pantomima, numra iluzioni, kërcime dhe këngë me fokus të vegjlit, por audiencë nga çdo mosh. Unë gënaqa shumë sot për festën e 28-29-torit, sot ishte një ditë shumë e bukur për mua. Na pëlqeu ai numri i atyre Kalamajve dhe Valtar. Gëzuar 28-29-torit të gjithë shqiptarëve. Shfaqja në Teatrin e Kukullave, ekspozita dhe filma vizatimor janë të tjera mundësi për fëmijët në këtë ditë. Ndërkohë Tirana po bëhet gati për festën e më të rriturve që do të kulmojë në sheshin Nën Tereza me koncertin e Gjusi Ferrerit.